Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë të programit tonë. Do donim që fokusin edhe vëmendjen ta çojmë pikërisht tek ato sporte që gjithmonë janë interesante, jo vetëm për meshkujt, por kohët e fundit kam kuptuar që janë shumë interesante edhe kanë tërhequr vëmendjen edhe të shumë vajzave dhe se femrat i ngëllon kështu. Jemi vërtet në vajza, vajza janë përgjithsisht që i kanë tani më qef sportet ekstreme dhe këto janë me të vërtetë ekstreme, po flasim për rallin, po flasim për rallin me motor dhe jo vetëm dhe për ta diskutuar këtë tematikë dhe për diskutuar pak edhe për të. Kemi në studio Anastas Lici, po unë i kam thënë Taso gjithë jetën, kështu që Taso do i them edhe sot. Mirëmëngjes. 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 Kënaqësi për neve të të kemi këtu edhe për të folur në fakt për një disiplinë që unë nuk kam shumë informacion. Taso, unë nuk futem tek ato vajzat që kam shumë informacion. Prandaj jam shumë e lumtur që të kemi Taso. Që të marr këtë informacion të munguar. Taso ka marr vendin e parë një kompeticionin që zhvilluhet tani më prej 10 vitesh në Shqipëri, ndoshta edhe më shumë. Shumë më po, dhe ti fitove kampion. U bre kampioni çfarë Taso? I rallyt. Mora vendin e parë në rally, po. Është viti im i parë që vendos të marr pjesë në rally. Unë kam garuar, siç edhe ti e di, në shumë gara, më është dashur fitoj shumë kompeticione. Po rally është një garë për mua e pazakont, pasi zgjat shumë, 1000 kilometra, një javë pa pushim. Kisha shumë kohë për të cilën mendoja që doja të merja pjesë. 1000 kilometra. 1000 kilometra. Ku i bëhet këto 1000 kilometra? Në Shqipëri. Vërtet? Në Shqipërinë. Si ishte itinerari? Itinerari është që mund të bësh, kemi arritur brenda ditës dhe 500 kilometra. Po, niseni nga Tirana? Nisemi nga Tirana. Kemi arritur nga Përmeti në Lur. E kuptoj. Shumë e madhe. Po si bëhet matja? Domthon kush i kontrollon, si funksionon gjithë? Ka rally ka staf edhe janë organizatorët, cilët janë nga etapa në etapë me kronometër. Un kam GPS, ndiqem gjithkohë ç'a rrugë më përshkroj. Sa kilometra, nuk duhet të dal nga rruga e cila është caktuar. Kam GPS-in, edhe nisemi distancë nga garuesi në garues çdo 1 minutë. Edhe kush bën kohën më të mirë për të vajtur në finish. Wow. Më është dashur gjore. Pra rally nuk është ashtu siç kemi mësuar ne të shohim në Formula 1 ose garat motora në MotoGP që nisen gjithë bashkë dhe bëjnë gara. Gjithë njëkohësisht, edhe unë kështu më jam mësuar të nis garat gjithë njëkohësisht. Më është dashur garoj më tard në super në cross, më është dashur garoj, më është dashur të fitoj shumë shpesh gara, dal shumë shpesh i pari. Po të garoje në rally dhe aq më tepër të fitoje rallyn ishte shumë e vështirë. Po sa shpesh mund të ndaloj njeriu në këtë? Ti mund të ndalosh gjatë garës, po thjesht nuk mund thjesht dot më në kohën e dur, mund të humbasësh. Pra për një ndalesë, nëse ti ke një problem, le të themi që në 1000 kilometra të shkosh tualet. Atëherë, këto 1000 kilometra mund të ndahen në tre etapa, etapa parë mund të jetë 200, etapa e dytë mund të jetë 100, etapa e tretë mund të jetë 40, në tre etapa, kur të treja etapa ti e ke kohën e matur dhe nga etapa në etapë ti ke një kohë prej 40 minutash ose 30 ose një orë. Sa zgjat një garë nga fillimi deri në fund me motor? Për rrjedhin po flasin apo për garat? Për rrjedhin, për rrjedhin. Më është dashur të garoj gjithë ditën. Gjithë ditën. Gjithë ditën. Më është dashur ta nis garën në orën 5:30 të mëngjesit. Startoj fiksin në 5:30 sapo ka zbardhur, edhe jam kthyer në shtëpinë darke tër ditën me gaz në fund. Wow. Të duhet të jesh super disiplinuar për arsye se ka shumë faktorë të cilët mund të bëjnë ta lësh garën përgjysëm. Motori mund të dëmtohesh, të lënë energjitë, siç më ka ndodhur të lënë energjitë në garë. Edhe të jesh shumë i disiplinuar që të shkosh deri në fund. Të garosh në rally, arritje për mendimin tim është ta mbarosh, jo ta fitosh. Kësa rathe që unë vendosa ta bëj të gjithë garën, më deshta fitoja shumë i lumtur, shumë emocion. Cila është faza përgatitore që ka një profesionist, tani më ata që konkurojnë në këtë lloj kompeticioni quhen profesionist. Çfarë duhet të bëjë një profesionist gjatë vitit për të ardhur sa më i përgatitur në një garë që siç ti the fillon në 5:30 të mëngjesit dhe përfundon në dark me gazin deri në fund, nga fillimi në fund. Duhet të kesh shumë kontakt me motorin, duhet ta njohësh shumë mirë. Duhet të paraqitesh se çfarë ty do të bëjnë të të lejnë në rrugë motori, edhe përgatitje fizike është shumë e rëndësishme. Pra ju bëni stërvitje, dhe fizike, fizike palestër. Stërvitem shumë motor, dal gjatë gjithë vitit në përmale, hargjoj kohë si për motorit. Si u njohë ti me këto lojë disiplinash? Kjo më ka lindër. Ka lindër, unë që i vogël kam pasur motor, familia, se më ka njësër nga familia. Familia ime ka pasur një dyqan motorësh, ku mua më është dashur të jem shpesh pranë familjes së dyqani, edhe aty lindi gjithë kjo dëshira, pasioni. Fillove ti shosh nga afër, ti prekësh nga... po ta provoj
Do me thënë, nuk po ta bëjmë pyetjen, a ishte dakord familja që ti të merresh me motora? Se... Pa tjetër që janë fillim, po. A, jo. Pa tjetër që janë fillim. Po lindi rrugës. Po mendove që, se, okej, okay, nisi pasion, ti mund të fillosh ndoshta të vozisësh dhe të fillosh të qarkullosh, po pastaj të kalosh në pjesën e garave, si u përfshive në këtë ishte sektor? Ishte komplet, se këtë e mbaj mend, ka qenë gara ime e parë, ishte komplet e papritur. U organizua një garë në vitin 2008, më mend dhe vitin fix. U informova që gara do bëj në Tiranë edhe vendosa të marr pjesë. Nuk pretendoja, nuk e dija nëse do mund dila mirë, nuk e dija nëse do mund ta mbaroja ato garën si do shkonte. Garë supermoto. Supermoto janë supermoto motorat e crossit, ë? Supermoto që bëhet në asfalt. Në asfalt, po motorat e crossit në asfalt. Motor crossi me gomë asfalti që bëhet garë në asfalt. Po, në pistë, po. Më ishte era ime e parë që merra pjesë në garë, emocion ndryshe nga herët e tjera, ishte dashur herët provoja, garoja. Dora e dytë. I dytë më një kohë shumë afër vendit të parë. Po ta mendosh që garuesit e tjerë ishin shqiptarë, të cilët jetonin në Greqi, eksperjenca shumë e madhe sa unë vendi i parë. Ishte komplet diçka e re për mua. Pra ti zbulove talentin. Zbulova që isha. Po besoja jo, fakti që dole në vend të dytë stimuloi edhe më shumë që të bëje më mirë edhe të merrje pjesë. Që atëherë më zgdashur të garoj rregullisht, jam marr pjesë pothuajse të gjitha kompeticionet e garave që janë bërë në Shqipëri. Në shumicën e kompeticioneve më zgdash dali pari. Edhe kam bërë rregullisht. Taso, më tregove kisha... përpara se të vije në studio, më tregove edhe një situatë që të kishte ndodhur, patë një dëmtim apo jo? Po, patë një dëmtim në ditën e para fundit të garës, po. Siç thash, të marrësh pjesë në rally do të jesh shumë disiplinuar. Duhet ti bësh llogarit aq mirë saqë duhet të shkosh deri ditën e fundit të garës në garë. Deri ditën e tretë isha çdo gjë në rregull, shumë mirë, as i gabim, se kisha humbur rrugën asnjëherë, as i dëmtim motori un, çdo gjë perfekt. E neglizhova ditën e parafundit, në një moment caktuar më fiket GPS-i, ngataroi rrugën edhe më desh të futesha në një vend që më deshën 40 minuta të dal nga i vendi. Wow. Në një vend vogël që 40 minuta për të dal nga i vendi. Në çfarë zone ishe? Isha në periferi Tiranës. Isha në një lum që kishte gura shumë të mëdhej, disniveli nga guri në gur rreth 1 metër, shumë të mëdhej gurat, andaj nga ngatarova. Ngela dhe pothuajse pa mundur për të dal. Shumë diell lodhje. Lodhje çdo gjë kundra, çdo gjë shumë e vështirë. Mbasi dal, i kisha humbur të gjitha energjitë për të vazhduar garën. Në një ujë, në një pell, bëra një gabim shumë i lodhur, u rrëzova dhe vrava dorën. Vrava dorën në një mënyrë që ishte pothuajse e pamundur për të vazhduar garën. Thjesht isha i pari dhe më duhej patjetër të dilja në finish. Ashtu me dorë të vrarë, dola deri në finish. Pra ti ke vazhduar me dorën e vrarë? Patjetër, me dorën e vrarë. Me një dorë pra ke kishte këtë motor. Me dorën e vrarë edhe më e vështira ishte të nesërmen. Ishte gara më e shkurtër e javës, ishte 33 km, që dora nuk më funksiononte. Fare. Piva qetësuesa bëra çmos që ta vazhdoja garën të nesër dhe e kam bërë pothuajse të gjithë ditën me një dorë. Por asnjë moment nuk e mendove po ta hiq dorë se s'është që po një dorë kishte po hiq po ta ishte atë që kishte paduar. Me thënë drejtë nuk e mendova në asnjë moment, doja ta bëja deri në fund. Ne kisha do ta mbaroj garën patjetër. Tasot do bëj një pyetje si ignorant i fushës, domethënë e njoh pak, po si ignorant i fushës, edhe besoj se edhe publiku nga shtëpia besoj se të njëjtat pyetje si puna ime i vinë në mend. Ndikon shumë paraja, pra motori i mirë, mundësitë e mira ekonomike për të qenë atlet i mirë. Është duhet shumë investim në infrastrukturë. Është domosdoshme. Patjetër, duhet patjetër të jesh sponsor, dikush të ndihmojë ekonomikisht, se po nuk pave motorin e dur, kushtet e dura, është e pamundur të vazhdosh garën. Pra, nuk është vetëm piloti ç'është e vërteta. Piloti është pjesa më e rëndësishme e kësaj, po patjetër që ti jesh një pilot i mirë dhe shkosh deri në fund, duhet kushtet e tjera. Organizimi është? Po. Po jo, më fal. Jo se unë ndroja temp. Po, jo, jo ndoja të vazhdoja të rija tek motori, se më pëlqen kjo ideja që këta janë të çmendur gjatë garës, sepse ecin me të vërtetë me shpejtësi maksimale, po të shohim edhe disa plane nga. Kush është shpejtësia maksimale që është arritur nga ty? Në garë klasim, se në jetën e përditshme. Në garë nuk e kam... Po se dim, ndoshta e ka arritur në jetën e përditshme më shumë. Në garë nuk e kam matur, sepse në e matë GPS-i, do më duhet të shofë. Sepse se kem mëndjen të shofër sa shpet për jetën, thjesht, po të jetën shpet pa bërgabime, e kem mëndjen e rruga. Se shofë do fare kilometra. Po në jetën e përditshme, shpejtësia maksimale? Më është dashur të jetë shumë. Flasim në aeroport, flasim në aeroport. Mbi 300. 300 km në orë. Po. Po ti e pa adrenalin kjo gjë? Tjetër. Se e provuar në jetë? Jo, shpejtësinë unë nuk mundem. Duhet ta provosh. Më trëm shumë shpejtësia. Duhet ta provosh. Sigur nuk e kam unë kontrollin. Prandaj si ja bën ti që të mendosh që e ke ti kontrollin në një shpejtësi aq të madhe? Si mund të manovrosh në një shpejtësi aq të madhe?
përderi sa unë e kam bërë shumë shpesh edhe jam shumë mirë. E kam në kontrol, gjithkohës. Interesant. Po, e kam në kontrol. Ndërkohë, unë besoj se të gjithë ata që janë duke parë dhe pamjet në sfond dhe kuptojnë që ju që jeni profesionist tani më të fushës në jetën e përditshme, ecni normal me motor, nuk keni më nevoj për atë lloj adrenaline. Ne që jemi profesionist, nuk na duhet që një... Guximshme mjaftueshëm. Unë mendoj se fermat janë guximshme, po aq sa ne meshkujt. Po, ndoshta nga që ky sporti nuk është bërë akoma shumë publik. Shumë popullar. Shumë popullar. Sigurisht që ka motociklistë, patjetër që ka, patjetër, mendoj që në të ardhmen do kemi karrueza femra. Kam shumë shoqe që më thonë që duan të vim në garë. Vërtet. Po, kam. Edhe me që jemi këtu tek vajzat që japin motorit, për shembull balerina që kemi dhe mikesh Ermira Behari, për shembull para pak ditësh ka marr patentën e motorit me motor për motora të mëdhenj, kështu që do jetë një motociklistë e ardhshme. Edhe shumë kanë marr. Tregon që pasioni për motorin s'ka lidhje as me profesionin parësor, është thjesht pasion. Është pasion, motori për Tiranën është dimi i domosdoshëm, është e pamundur të lëvizësh të marrosh punë pa motor. Është shumë e vërtet, po kohët e fundit është bërë një mjet që mund të përdoret, sepse nëse diskutimin ma lejon deri para pak kohësh, motori shihej si mjeti i çunave të qinj. Mjet, kurse tani ka ndryshuar pak. Shqiu, erdhi momenti të shihem unë një tjetër. Ka ndryshuar koncepti. A është fitim prurës ky profesion? Patjetër që po, për arsye se shumë njerëz kanë pasion si unë, edhe për pasionin shpenzohet. Për pasionin shpenzohet. Për pasionin shpenzohet. A të kthej diçka mbrapsht se ti shpenzon vërtet, po a të kthej diçka mbrapsht? Flet për rallin, ëh, flet për kompeticionin. Kompeticionin. Po. Do të thënë, a është zhvilluar deri në atë pikë sa të bëhet interesante nga ana financiare? Për momentin jo, të shkosh fakti që unë në futa në gari ishte të pjesë doja të ambaroja, edhe të jemi sinqerë, doja të fitoja, jo vetëm të ambaroja, edhe nuk kemi pasur të ardhur ekonomike. Ishte shumë e papritur pjesë marja ime, nuk isha sponsor e këtë vit, isha pjesë me mundësit e mija. Ne urojmë vërtet që ky sport të marrë më shumë vëmendje, edhe pse jo të shtohet edhe vëmendja edhe popularitetin, në mënyrë që të vinë edhe të ardhurat mbrapa pastaj. Në vendet europiane në përgjithësi garat zhvillohen nëpër pista se kanë rrugë të shtruara. Ne fatmirësisht ose fatkeqësisht nuk i kemi pasur këto kushte, kështu që çunat janë zhvilluar në motocross. Në motocross. Ka disiplina të ndryshme. Ne të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë mëngjes. Shumë faleminderit. Ne nisëm shumë bukur, e nisëm me adrenalin mëngjesin me këto diskutime shumë interesante që dhe mua më sollën fokusin edhe kureshtjen edhe vëmendjen që ndoshta ta provoj dhe unë një herë. Po mund ta bëjmë një special. Mund ta bëjmë një speciale për shembull, të bëjmë një xhirim jashtë studioveve tona ku Tasa do të bëjë një xhiro me motor në pistë sigurisht me 300 km/h. Po po po. Shumë e bukur. Mban dot pasagjer kur ecën me 300 km? Patjetër. Edhe më shumë se një. Wow. Unë kur nuk do të jem një prej këtyre pasagjerëve, po gjithë të jeni një herë të falenderoj që ishe me ne. Faleminderit.